qënë përpasoj edhe në opinionin publik, e lodhin opinionin publik, e mësojnë me mënyrën se si të silen, jo vetëm për ngjarjen konkrete, për dhe për ngjarje të tjera. Kur ti thua nuk duhen pyetur ata, pse nuk duhen pyetur? Jo, nuk duhen pyetur sepse e rëndësishme është prova objektive e pavarur nga deklarimet e të pandehurit. Vetëm para 90-s deklarimi i pandehurit që e prova kryesore. Sot, deklarimi i pandehurve është një provë e cila mund të ndihmojë të zbulosh elementa anës subjektive. Sot, e rëndësishme është të gjesh gjurmën e gishtit, të gjesh armën e krimit, të gjesh mënyrën se si është kryevrasja, mbase të gjesh faktorët plusus në te tre persona që janë arrestuar. Të gjitha këto e bëjnë pastaj që deklarimet e tyre të duken qesharak para grupit hetimor. Dhe në rast se në para grupit hetimor ose para gjyqtares që ajo vajza thotë janë penduar, si janë penduar, gjyqtaria e pyet ai e penduar, po prit njerëz se duhet ta caktosh a është fajtore apo jo, një pastaj ta pyesësh a është penduar. Të gjitha këto e bëjnë pastaj qesharak deklarimet e tyre. Para se pyes avokatin Romano, më jep një koment edhe për gjendjen e tyre emocionale, pyeta doktor Demin pak më parë. Ju ka ndodhur tjetër që njerëz të dyshuar psikologjike, po, e kuptoj. Ju ka ndodhur më parë që njerëz të dyshuar për vrasjet kanë hilaritet, kanë ndërkohë që janë në këto situata në gjykatë? Njerëz të dyshuar për vrasje ka të tërë profilet e që studion psikologjia. Por në rastin konkret, un kam një konkluzion tjetër për sa i përket anës së kriminologjisë, jo anës psikologjisë. Këta njerëz kanë kryer një vrasje me qarkëftosi të plot, me paramendim të plot, dhe i kanë marrë të tëra detajet në konsiderat. Këta, me sa shoh, nuk kanë marrë konsiderat vetëm masën dhe llojin e dënimit që do kenë. Kur të kuptojnë pas disa muajsh se sa do dënohen, atëherë do të shohim se si do të jetë pozicioni i tyre. E kuptoj. Atëherë, avokat, qëndrojmë tek